Për shkak të krizës energjetike dhe mungesës së burimeve të energjisë, Kosova sot nisi kufizimet e furnizimit me energji elektrike të konsumatorëve. Regjimi i kufizimeve u vendos me 6 orë furnizim dhe me 2 orë shkëputje të energjisë. Por disa orë më pas, Ministria e Energjetikës së Kosovës lajmëroi se kufizimet janë ndërprerë pas ndihmës nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare, e cila i dha energji Kosovës. Bashkëpunimi mes dy korporatave nisi prej orës 14, kur furnizimi i rregullt u rikthye në gjithë Kosovën. Megjithatë, Ministria e Energjetikës së Kosovës i kërkon qytetarëve dhe bizneseve që të marrin masa kursimi dhe të jenë sa më të kujdesshëm në përdorimin e energjisë elektrike. Bashkëpunimi me Shqipërinë do të pasohet nga të tjera masa në adresim të krizës energjetike dhe gjendjes së emergjencës ku ndodhemi, thuhet në njoftimin zyrtar të qeverisë së Kosovës. Kufizimet ndodhen për shkak se Korporata Energjetike e Kosovës nuk ka mundësi financiare për të blerë energjinë elektrike për shkak të rritjes së madhe të çmimeve në tregun ndërkombëtar. Më herët, korporata kishte kërkuar që të rritej çmimi i energjisë elektrike, pasi ishte lajmëruar se dimri do të ishte i pasigurt, ndërsa Korporata e Kosovës është me humbje.